Gülmeyin, gülmeyin. Ah, Bernard Schiffer, sei già una bucra pasca che vengo. Si colpo mi ha stretto, Bernard. Guardate, haide, Jane, haide. A 6 ore, ma... Duket vete, se mi c'è në ndër. S'kam qenë e në shpi ka ishtë bukur. Pa, shumë e bukur. E du. Spektakel. Sa e bukur kjo. Kjo? Kja suha, palesit dhe tjetë mollë. Bernard, unë e dua. Ua, Bernard, sa tavolinat e bukra. Po edhe kjo, ma këtë gjamë, Bernard, i du të dua. Ua, qenë kënat utësi. Në Italia në shumë shitura. Për 650 euro, Bernard, ja vlenë. Hajde, Bernard. Dhe me bëj foto, dil, dil. Duket vetja si vip. Do rion këto? Në, në. Do rion. E daj, do rion. Ja, mirë, gjithë për dhe. Bëjmë një selfie. Bernard. Shifa dhe këto. Zgjoni, porosia është gati. Porosia gati? Porosia jo në shkjo? Gjitha do që kena pa në ndër? Tu ja? Total wow. Delta home. We'll be right back.
paske e bukur dhe me gjyra, mi rëma dhe njerë. Quick step, e ngriti dhe më shumë atmosferën e hyrjes. Robert, disa kërcejnë nga Belaja, disa të tjerë kërcejnë nga Luturia. O, që nga rikëtyrë miku i të vjetër. Ja, dhe i lumë të shumë duke. Leporu që me morra. Si të duke hapja? Ky është Gako, është fansi më i çmendur i Dance With Me. Edhe erdhi sepse donte të më ndihmonte pak se tha... Robert, ata të duen mërë buta lava, ata të duen të gjithë ti kujto se nuk të duen. Po jo me i tha qatë buta li që shpjati. Unë e di që e kanë me mua, më kanë i natë. Po jo me Raman, me jebi në i pikë më shumë zënë gjë më shumë. Pika. Të vim në realitet. është në fakt, është diçka që ka ndodhë, dhe më ka thënë këshilla, më ka treguar që duhet të jesh djali mirë, edhe t'ja për sa më shumë pikë, që unë do t'a digjoj. Shiko, kjo mua si fillim më përqeve shumë, hapje papar, dansi këtu me këtë jazzin, sepse qash! Qëfar është swingu? Është touch edhe si të tush ndjesi jazzi. Edhe është domthon është shumë e bukur, edhe si fillim më pëlqeu bukur, ishit shumë bukur të dy, mund të jeni edhe shumë më të mirë. Domthon absolutisht është shumë e vështirë të kërcehet ky dans. Është një dans që kërkon jashtëzakonisht shumë fuzionim emocional midis njerëzve sepse është shumë social si dans, edhe ka nevojë edhe ju ta jepni këtë gjë. Shiko, atmosfera ishte, unë nuk duhet të futem më thellë sepse nuk është vendi ndoshta të ta analizoj. Ishit shumë mirë. Faleminderit. Valdona. O Benard, çfarë bën në boks ti? Ç'a duhet i gabimat? I gabim atje në boks, i gabim. I gabim në boks. Se ti je kaq interesant në sken. Çuon ti kaq interesant në sken, je kaq artist. Sa dhe mënyra se si e përjeton kërcimin është shumë e bukur. Shumë faleminderit. Jenny, ti bukurosh e sot? Dukesh që e pëlqeje, vetëm kishe pak probleme me ritmin, se e shikoje që këta tikni shumë shpejt dhe nuk po e arrije dot, me gjitha të, po kënaqesh e kaq shumë duke kërcyrë, sa më arrije se do të fusi në i grush, edhe mos i thuj gjë, kritika s'ka. Është i shpejt, është një kërcim e vështirë, sepse është ka ritëm shumë të shpejt, dhe unë e pashti në momentet saktuara të kishen qik problem, por me gjitha të, e përgjithja ishte shumë mirë. Bëri pak oponens Benardi në fillim të këtij kërcime, se tha, unë duk kërcime më maskile, me gjeste kështu, pak a shumë kuklas, po unë të them që e shijova shumë të kërcim dhe praperi përsëris që Laçiani më i talentuar në lidhe me kërcime, me që kam një dhejmë sot. Bravo! Faleminderit. Na jep një pikë të lutem? Jepi Berdi. Unë në fakt jam shumë dakord që është Laçiani më i talentuar. Nuk është për qesh. Laçiani parë që unë njoh një ndëntime që ka talent. Ka bukur, se di. Shiko, unë tani që ta kemi mirë sepse është boksier, unë do ja 5. Edhe të merituar. Më ka thënë Gako që bëu djali mirë. Edhe unë e dëgjova. Po sigurisht, sepse nuk jam bajtë e fjallën, nuk bërë djali keqë. Benard, unë do jafë një 9, sepse një pik në fakta zbriti Gjeni. Fatikisht, kur publiku të kotë surprizohet, se kur Berti e pesa Berti të zhëdhjet, kur Berti e 6-7, pasat dhe liash funksioni, su që pesa Berti të zhëgjë shumë e mirë. Jo, sigurisht. E gjithë është e mirë pesa ime. Se është pesë që e majnë dhe e kanë në gjep ato 10 që jepë një ju, ato i mbani vetë ju. Jepë një këshu si fiktive këtu. Tjapë është ti pesë, tjapë i Bobi pesë, unë pesë. Pa, tëstimin e merë me vetë ajo, e kanë në shpia. Ti pesë, unë pesë, pasaj bjetë kërsem bashkë, unë do stres të përthej. Oke, dako. Këtu ka filluar të bjerë shi, duhet një qadër tani, ka filluar të bjerë shi këtu, po kullonë në djerës një këshko merë vetën, me satarja pikëve, si dhe. Jepi pikët, jepi. Oke, për jabë dhe unë një 9. Me satarja tërë, 7.6, Gjeri dhe Benardi, një njësë e bukur e programit që jemi në fundë mbrëmjes.